Një person u bra mëngjesin e sotëm në Bradasheshtë e Elbasanit duke rikthyer në vëmendje një seri ngjarjesh të shkuara kriminale. Bujar Çela u qullua me armë përpara një lokali rreth orës 5:45 minuta. Policia, forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe reparti neutralizimit të elementeve të armatosur nisën menjëherë kontrole në zonë. Pak pas ngjarjes në fshatin Murras, policia e gjeti një makinë të djegur e cila dyshohet të jetë përdorur nga autorët. Viktima është vllai Italo Çelës, i cili dyshohet të jetë autori disa ngjarjeve të tjera kriminale.